Ai nusë për shë. Kanë ardhur të çam, më kanë ardhur mirë. Po valla. Po pse tani tani çlirohet zemra? Po valla. Se s'po di që unë gjin jas kur robota ka 5 muaj më kanë dikon. Oh, atë punë më nin. Dalë të. Oh. Hey, hajde kom, hajde. A më kafsh të talat qëto më situat pëse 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 hapë jo, në vëk? Pëse më kamë aja? Alo, ku del për këtu ujë? Mërë një banis bashkë mëre, pëse për mërë një? Ja, kësë me të po? Duhet. Se kjo, e dhe kjo nuk u jetë, la hile mu pa ka njerë mujtë. Tin zuhet di, a janë, apo? Tin zuhet di, a ja në Gjermani, kjo nuk u jetë. Se edhe dikur, këti një lagë, pëllë të shërija ju bëndë majë fërët, ama, unë i besoj si më kanë shumë vjetë, më kanë medikanë kështu, se unë s'kisha mujtë. Dikur, a këtanë, dikur është tani, e donë të këtë tipës nëse jelë, të shkëtu në tre mujë, pa ta, dikur donë t'i kanë rëhatit për ditë. A këtanë, ku që nësa bëmë me kapë në grëshë, a këtanë, me pini kafe me ta, me full me ta. Hej. Tash shalom fillim ju në vëllak. S'kene që më bëmë. Kushtë të bëni këta? Sëpani. Sëpani. A mi lesër unë të shtima qinë të lajë. Drota kaltë. Hajde, hajde besë. Lea. Shkaj të vanë. A mërë të karë bërë me vitin? Jo. Shkaj të lujë bre? Shkaj të lujë. Tre mujë, katë, më lëshoma ma. Unë që kërët eksperiment, tre mujës për mu është ma i madhe eksperiment, së vini të temë. A bua? Tre muaj. A shumë tre muaj. Më kanë, unë një muaj të jetëm kanë për televizor, dikon. Një muaj. Edhe qaja më ka dokë së kur 20 jetë në shku, dikon. Më në tre muaj. Kemi falë, të jemi fillim, bas tre muaj ve usë. A mo i avla, kështu, heq, kështu për kalëzonë se se je, se je, a pëtën shqip, të da qënë shqiprarë nuk kajnë, burë nuk kajnë, qëfarë mërë, për muë, edhe shumë shumë që i kam, se tojnë, ma mjë një burë se të kalëzën, a këtojnë, shka të vynë, përsa, nuk zdo më fërë keqë për azemin, ama azemin, për më nuhët më kanë, adin kështë, ama hjeri unë shumë që ta, ha. Me azemin së mune me fullë shumë, se, që për fullë ka dalë, edhe së për din që me fullë, që me thonë, Së putin, se është i rinjë është, hala, shumë i rinjë është.